titujt në fakt kanë pushtuar jo vetëm portalet, por edhe opinioni publik. Kemi në fakt të bëjmë një ngjarje përsëritse, ka qenë drejtori një shkolle luçe që ka ngacmuar seksualisht nxënësin e tij, të cilës i jepte gjithashtu mësim në një nga lëndët përkatëse. Dyshohet ç'është e vërteta për sa i përket kësaj ngjarje dhe është arrestuar nga autoritetet. Është një ngjarje përsëritse, një kronik që ne dëgjojmë shpesh dhe ç'është e vërteta autoritetet marrin gjithmonë masa pasi bëhet një kampanë alarmi dhe kemi një shoqëri që hesht deri në momentin që ky rast bëhet publik. Një temë vështirë në fakt, e cila realisht është e vështirë për të diskutuar, por duhet se zbën që ta adresohet, duke qenë se kemi patur raste të njëpasnjëshme në qytete ndryshme të vendit brenda vetëm një viti. Mirë, në 6 muajt e fundit është e vërtetë ai kemi pasqyruar këto raste në 7 pa 5, por sot jemi për të diskutuar jo vetëm për rastin fjalë, por edhe për dukurinë vetvete me Redina Sulsarovën, psikologën gjykat. Përshëndetje dashur, mirëmëngjesi. Është kënaqësi që të diskutojmë dhe të sillim vëmendje në çështje të kësaj natyre. Unë si fillim do të pyes se si mbërriti kjo ngjarje tek ty si antar i shoqërisë dhe më pas në funksionin që ju keni në publik. Atëherë, të dilla ngjarje sa do eksperiencë të ke, sa do raste që unë trajtoj në klinikën time, pavarësisht viteve të kësaj eksperiencës, pra në raste të shumta që i kam trajtuar, do la jemi tillë dhe është pa mundës të mos me impaktoj. Unë vazhdoj të atëm dhe keqardhi që qoqëria sot është një qoqëri indiferente dhe ndonë se për raste në mendimin tim shtohen ditë për ditë, pavarësisht se publike bëhet shumë të pakta. E se me keqardi që gjithë ton ku bëhen publike, ka një loj entuziasme në sojnë dhe për të trajtuar pak ditë, dhe pas dhe ton heshtje, në toj që abuzimet dhirojnë dhe shtohen. Redina, e dashur, mund themi se ne kemi më tepër raportime të këtyre rasteve në vitet e fundit, apo është shtuar si fenomen? Unë mendoj që fenomeni ka qenë prej vitesh. Vitet e fundit, le të themi, janë shtuar rastet të cilat po raportohen. Por kjo nuk do të thotë që raportohen të gjitha. Raportohen një pjesë jashtëzakonisht e vogël e atyre që ndodhen realisht vërtet. Çfarë i ndalon, Redina, që ta raportojnë një rast të tillë? Atëherë, pjesa më e madhe është frika. Që do të thotë, edhe për personat të tretë, nuk po flasu për vetë për viktimën edhe personin i cili abuzon. Po edhe personat të tretë të cilat vjen në dieni të në këti abuzimi, që mund tjetë një shoqe, mund tjetë një kushurir, mund tjetë në disa raste në një mësuse, mund tjetë në disa raste edhe në i psikologe shkollën, e cila hesh, speser ka pasur raste që kanë gjendë dhe vetë prindre të fakt. Që kanë heshtu, unë disa raste dhe temi kam përmëndur edhe me emisionat tjera, për faktin dhe mos dëshirë syre për të përfshirë fëmija i syre në marrje në pyetje dhe në gjitha më pas dhe frikës të para gjykimit apo dhe të etiketimit. Jetojmë një shoqëri që sa doj që vjojmë të lasin për abuzimet, kemi pak tendencë të gjykojmë viktimat, të cila do moshë qofshin dhe të cila do kategorie qofshin. Dhe sa më larg Tiranës është e vërteta, më i lart është dhe paragjykimi. Ndërkohë kemi shumë raste dashur që kemi të bëjmë me këto individ të cilët supozohet shërbejnë arsim, pasi marrin, po themi, dënimin e merituar, kthehen sërish në shkolla, në këtë institucion arsimore dhe vijojnë me detyrën e tyre. Dhe sërish ka një klim heshtjeje dhe në një farë mënyre edhe psikologët e shkollave duket sikur e lën pas si ngjarje. Kjo na bën që të vëmë dyshim edhe rolin e psikologut. Herëherë në disa shkolla kemi parë tjenë edhe në roli thjesht një sekretari apo sekretarje dhe jo të kryejë funksionin e tyre. Atër, çdo psikologi ka detyrim ligjore, ashtu si kur të nëfaqë çdo lloj funksionari. Në momentin që vihet të dieni të një abuzimi, e ka për detyrim ligjore dhe profesional që ta denoncojë. Unë në keqardhje e them që ka raste të që janë thuar se di fakt, ata që janë në dieni ose shohin gjëra ose marrin informacione të ndërsajve të ndryshme që një drejtor, apo një mësues si skultura, apo një mësues si fizika, apo një mësues kimia, që në të ka. Bën në lesemi nga cime të tila dhe sigurisht që heshtin. Heshtin për nëmbrojtur kolegun, heshtin se të duan të jenë rahat, heshtin dhe se me kishardi se të jemi një shëqëri totalisht indiferente dhe reagojmë vetëm kuna të nohen personat të atë të lëtë.
Redina, është lehtë që të identifikohet një nxënës i cili le të themi ka rënë pre e kësaj çështje, pra që është abuzuar, mund të ketë kohë që abuzohet. Është lehtë për psikologun që ta kuptojë se ky fëmijë po e kalon një situatë të tillë. Për një psikolog me i cili ka njohuri dhe që ka le të themi dhe eksperiencë, sigurisht që fëmijët e tillë kanë simptomatika të qarta, të cilat në kryerjen e një profesionisti gjithmonë duhet të jenë shenja alarmi. Më pas është jashtëzakonisht e rëndësishme që psikologu të krijojë një marrëdhënie besimtare, sepse problemi me gjithë viktimat e abuzimit seksual është që atë gjë që u ka ndodhur ose atë gjë që po u ndodh në rastin konkret abuzimi e mbajnë për vete, pasi mund të kenë shumë frikra, por të gjitha pasi e quajnë veten fajtor. Pjesa më e madhe e viktimave të abuzimit seksuale mendojnë që ishte faji i tyre që ajo gjë ndodhi, ose që ata e meritojnë, dhe kjo gjë duhet patjetër të mbetet sekrete. Ku ka pasur raste të cilat individë të ngra të cilat kanë ardhur dhe mbi moshën 30 vjeç dhe janë përfshirë le të themi në terapi për një problem të jetës tyre aktuale, ndërkohë që gjatë terapisë kanë sjellë abuzime që u ka ndodhur në moshën adoleshentës apo dhe para adoleshentës. Pra, gjithmonë abuzimet, jo vetëm në Shqipëri, në përgjithësi në gjithë botën, një pjesë shumë e vogël e tyre raportohet, një pjesë shumë e vogël e viktimave të abuzimit marrin kujtimin që të raportojnë apo që të tregojnë atë që u ka ndodhur. Dashur, në fakt, drejtori në fjalën e lajmit që ne parashtruam dyshohet për abuzim seksual. Dhe ndërkohë, nëse ai shpallet i pafajshëm dhe i kthehet sërish mësimit, duket sikur shoqëria e një qyteti të vogël, në këtë rast siç është edhe Lushnja, në opinionin publik të paktën do të kryqëzojë më tepër vajzën e cila ka qenë ajo që është me cilën është abuzuar dhe jo në këtë rast funksionarin e shtetit. Në këtë rast kush është ai që e mbron këtë të mitur? Është familja më tepër, institucionet? Normalisht mbi të gjitha barra e bie familje. Gjithmonë në raste të fakt e abuzimeve duhet të jemi jashtëzakonisht të kujdesshëm në momentin që do marrim masa të tilla. Sepse nëse këtë ngjarje le të themi nuk do jetë e vërtetë, imagjinohet çfarë dëmi është bërë edhe vetë personit në fjalë. Domethënë dëmi moral dhe gjithë, jo vetëm në publik, por mbi gjitha edhe për familjen e tij, nëse kjo gjë nuk e ndodhur. Dhe shpesh herë në fakt të tilla raste, ndoshta marrin ndicje edhe nga disa filma, kam treguar në fakt që ka një tendencë në rritje, plasë të këtyre manipulimeve. Unë shpresoj shumë që kjo gjë mos këtë lidhje me rastet të fjalë. Por gjithmonë duhet kemi jashtëzakonisht kujdes, jo vetëm psikologët, por edhe oficerët e policisë apo dhe hetuesit të cilët hetojnë, që para të gjitha se të bëhet publik një gjë e tillë, duhen që të kenë letemi prova konkrete për pasur dhe gjithashtu konkrete. Kështu që nëse kjo gjë do ndodhi, sigurisht që dara ose përgjithësia më madhe i bie prindërve për të ruajtur atë vajzë, po mbi të gjitha edhe në fundit edhe shërbimi social, që në fund do të fjalë për një vajzë të mitur e cila duhet mbrojtur nga mbi të gjitha çdo lloj forme abuzimi. Redina, nëse mund të ndalemi pak tek pjesa e psikologjisë së viktimës, a e kanë të thjeshtë që të rikthehen në jetën e përditshme apo rutinën së tyre pasi kanë ndodhur këto ngjarje? I duhet le të themi që të marrin një vlerësim psikologjik përpara se të rikthehen në jetën? Atëherë, jo vetëm vlerësimi psikologjik, por normalisht ato individ kanë nevojë për një trajtim të gjatë. Për të përshtatur le të themi me një realitet. Dhe mbi të gjitha për të forcuar ato kapacitete që të cilat janë që ekuilibruar tek individ të cilat abuzohen. Kështu që sigurisht që ka shumë vështirësi për të rikthyer jetës normale, vetëm kur rasti bëhet publik. Se është ndryshe le të themi një rast që mbahet dhe të një kapsuluar, ose në sa një rast që shkon të nënë tohë, për gjëja mbajt e kapsuluar dhe nuk merët vesh. Por, në momentin që kjo gjë bëhet publike, bëhet e madhe, sigurisht e gjithon e dhe frika e paraqitimit, dhe si që thash një imi shoqëri që kemi tendencë, të gjukojnë viktimën, dhe unë nuk e njohë fare vajzën, po jam e bindur që një tjetë do gjaj e mire komunitetit në cilin a jeton, do kënë të luar ta paraqitojnë, duke të në këdunë. Ajo mund të pasë të fajnë vetë, që është tipike e shqiptarëve, që mund të ketë ngacmuar vetë,
apo ku duan që mund të jetë gënjerë dhe gjëra të tjera. Mund të shërbejë dashur kjo ngjarje, po themi si një këmban alarmi për mënyrën se si ndërtohet ligjërimi apo komunikimi profesor nxënës nxënëse, sepse marrim shkas nga kjo situatë që ka qenë një kompliment nga ana e drejtorit të shkollës që i ka shtyr për ta emërtuar në këtë rast një abuzim seksual apo po themi si ngacmim seksual. Ndoshta duhet të ketë një kujdes nga ana e profesionistëve në këtë fushë që dhe nëse duan të komunikojnë, po themi këtë rast një kompliment, ka një kufi ku ndahet një kompliment i ditës normale me atë që mund të quhet më pas ngacmim seksual. Tani, një mësues kam përshtyrë një gjë shumë i qartë për jo vetëm për kufit e tij, por edhe për cilësinë dhe mënyrën e të bëjë kompliment. Duhet ndërqësohet në këtë rast vajzat dhe djem që janë në klasë për atë që duhet pranojnë dhe jo? Absolutisht që po. Unë e them gjithmonë që është jashtëzakonisht e rëndësishme që fëmijët të cilës do lloj moshe, por sigurisht edhe adoleshentët, duhet dhe gjithkohë të kenë informacione dhe të ndihmohen të zhvillojnë kapacitetet e tyre për të ruajtur kufijt. Ne jemi një shoqëri që gjithmonë kemi tendencë për të shkelur kufijt, sepse në fundit edhe në këtë lloj mënyre jemi rritur, por është shumë e rëndësishme që të rinë sot të ndërgjegjësohen dhe të kuptojnë që deri ku e ka kufirin cili do person që si pavarësisht autoritetit që ka. Sepse një pjesë e mirë abuzuesve janë sigurisht persona të cilët kanë një lloj autoriteti, siç mund të jetë një mësues, siç mund të jetë një drejtor apo siç mund të jetë edhe një mësues kushti. Dhe pikërisht viktimat në këto ngjarje stepen vetëm nga pozicioni i personave që i kanë abuzuar apo jo? Sino gjithë do fillimisht kanë atë një lloj ndrojtje intimidimit sepse nuk duan ta besojnë fillimisht atë gjë që po ndodh. Ndoshta gjithë kohën dhe thonë që mos ndoshta unë por jap më shumë rëndësi se ç'duhet, mos ndoshta kështu i trajton të gjitha, pastaj ku kuptojnë që trajtimi është ndryshe nga të tjerë dhe varet shumë edhe nëse ka pasur ose ka le të themi kërcënime apo forma të ndryshme kërcënime, sigurisht individi e gjen veten përballë një situate për cilën nuk mund të ishte gati dhe sigurisht që shkakton një lloj traume psikologjike për të. Sa normale është të dashur që drejtori një shkolle t'i thojë një 15 vjeçare sa e bukur dukesh sot, je veshur shumë mirë përpara gjithë klasës dhe këto kanë shumë fjalë të përsëritura. Atëherë, unë mendoj që jo vetëm drejtori, po cili do mësues, në cilën do shkollë që duhet jeti kujdeshëm dhe nuk është fare normale ketë në bagazhin e një mësuesi komplimentat të tipit tillë. Komplimentat e një mësuesi duhet jetë gjithmonë për të nxitur kapacitetet e një mësuesi dhe nuk duhet jetë në drejtim të performancës. Për arsyetin estetike në këtë rast. Absolutisht që jo. Një mësues, do të thënë, është i prirur drejt mësimdhënies, metodologjisë dhe gjithatë të nxitë kapacitetet e nxënësit që ka. Jo si bëj komplimenta për vetë. E qartë. E dashur, edhe një, le themi një pikë të fundit të kësaj bisede, do doja të flisnim pak edhe për marrëdhënien që kanë familjarët me viktimat në këto raste. Nga puna që ti ke bërë gjatë gjithë këtyre viteve, nga eksperjenca juaj, e kemi në kulturën tonë që të kemi, le themi, një bashkë bisedim të mirë me prindërve dhe fëmijëve për t'i ndihmuar në këto raste? Unë shpeshe në raste të tilla i rekomandoj që dhe vetë prindrit është shumë nevojshme që të marrë suport psikologjik. Sepse për vetë prindin është një shok shumë i madhe emocional, të vjen në dijen fakti që fëmia tyre është abuzuar, dhe sigurisht që është një gjë që lë gjurmë edhe në psikologjinë ose në fakt në gjendjen psikoemocionale të prindërve, që është shumë e nevojshme që prindrit atë marrin ndihmë psikologjike për të pranuar ato vetë atë çfarë ka ndodhur fëmijës tyre. Dhe sigurisht për të marrë le të themi edhe një lloj orientimi për mënyrën se si ato duhet të qëndrojnë pranë dhe mbi gjitha për mënyrën se si duhet realisht ta ndihmojnë fëmijën e tyre. Shpesh prindrit duke qenë që janë situata që asti kanë menduar ndonjëherë që mund të ndodhë fëmijën e tyre, janë sigurisht dhe të paqartë dhe shumë konfuz për të sjellë në një mënyrë të caktuar apo edhe për të reaguar. Dhe shpeshherë prindrit i lëndojnë në fojnëza, vetë fëmijës dhe përmjet pyetje dhe ose formës pyetje dhe si të pyesin fëmijës, duke i bërë vetë fëmijës që të ndihen ndoshta, të ndihen që prindrit e tyre dhe janë ata të parë që nuk po u besojnë fjalët e tyre. Dhe pjesa e mos besimit është një nga gjërat
jashtë zakonisht rëndësishme për një si cile ka qenë abuzuar. Unë dhe temi kam pasur goxha raste të vajzave kryesisht, në që janë vajzat ato që janë më të shumta në numër që janë abuzuar, për kjo zotë thotë që nuk ka meshkuj, dhe ju siguroj që ka meshkuj, por meshkuj e kanë akoma më të vështirë të raportojnë. Nëse një vajzat e gjenë kuzinin, për meshkuj të gjë është akoma më të vështirë. Pra, si shpëtoj, e kanë pasur goxha vajzat të cilat tregojnë që edhe kur janë abuzuar dhe e kanë thënë në dyre, kanë qënë vetë nëna të cilat nuk i kanë besuar. E qartë. E dashur, një pyetje fundit dhe nga ana ime, a ndryshon mënyra e raportimit, apo kërkesa për të shprehur, po themi, një ndjenjore hatie me ato që u thuat vajzave, apo bëhet kundrejt tyre nga grup mosha në grup mosh. Kemi të bëjmë i vajzë 15 vjeçare, mund të quajmë të maturuar për të ngritur zërin dhe për të kuptuar se çfarë shqetëson sot. Në punën tuaj të përditshme, çfarë keni bënë re? Unë gjithmonë them që një individ që denoncon, duhet le të themi të vlerësuar jashtëzakonisht për guximin që ka. Kështu që absolutisht e vlerësoj shumë denoncimin dhe zërin e vajzës 15 vjeç dhe shpresoj shumë që të gjithë individët, të cilët janë bërë pjesë e një abuzimi, të gjejnë kurajën dhe forcën për të denoncuar. Në asnjë lloj forme nuk ka asnjë lloj shansi që një individ që është abuzuar të jetë ai trajtori. E qartë. Dhe këtë letemi është shumë e rëndësishme ta trumbetojmë. Ai që abuzon është ai që jo vetëm shkel ligjin, por që bën një letemi një dëm shumë të madh individit tjetër. Kështu që nuk ekziston mundësia që një viktim të ketë fajin në atë që ka bërë dikush tjetër. Shumë e qartë nga ana juaj. E dashur, ne të falenderojmë shumë që patë kohë të bashkohesh me ne këtë mëngjes, sigurisht për këtë temë e cila është shumë delikate dhe duhet diskutuar. Absolutisht, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mirë, në fakt u munduam të pasuronim ngjarjen e javës kaluar, një ngjarje që edhe në fillim të kësaj interviste ne tham bëhet kampanë alarmi pasi raportohet, por ç'është e vërteta, nuk kemi të bëjmë me një do thoja ligjërim apo komunikim abuzues vetëm në shkolla, apo vetëm në ndjeçare apo gjimnaze, por edhe në vende pune dhe jo vetëm për vajzat, por edhe për djem. Ndaj asnjëherë nuk është vonë për të raportuar dhe për të ngritur zërin kur ne nuk ndjehemi rehat me atë çka na thuhet dhe bëhet kundrejt nesh.